Me rastin e ditëlindjes, deshta mos të mungoj dhe urimi im për ty sepse je një njeri shumë i veçantë. Për mua që gjithmonë ke qenë afër me je në çdo të mirë dhe çdo të keqe. Shpresoj vitet që vijnë të jenë sa më të mira për ty. Urime ditëlindja i bësh 100 vjeç. Me plot lumturi e shëndet. Shumë e dashuri nga motra jote Gjyla. Më gëzim dhe hidrim, veç tim qetson shpirtin tim.